Përshëndetje, shok, jam unë David, temi me. Gaming TV. Sot do të luajmë Murder Mystery. Qesh lamë. Isha dhe Murder. Ma su karon një Murder, i vedhëm një i pa fajshëm. Ma karon që të treja. Së spona. Nuk e di. Luka. I pa fashë. Do të lëvojosh më? Si e ke punë me ati? Me ka vetë emrin. Si e ke? Që janë më nëllë atë një. Ja, të një bëhë dy. Ti vjetë atë në kishe 4 më nëllë atë, së kishe kaqë. Që ka pëdha atë e të përë. Të vetë mara i tjetëri. Në basë e thëmë, në basë e gjinë dhe një stikë në rrugë. Ja, më të më të fedhësh. Në të kam të shërë përët, të si... Dhe dhe të... Si ka i tja shpara... A në kam të të... Edhe dy dhe nuk më në do të më... Du... O të të të... O që së të të...
Puxa o cara não dá pra dentro. Cadê? Que é agito. E eu não estou obrigado a abrir minha caixa. Só que eu não vou abrir o chão. O chão tem que o dragão aí. Sim, o dragão. Minha filha. Та згідно куття по згідки. Куття. Оце окіша драгун, окіша акта пінгуїні. Пінгу порва. А помнишь, ты же потош на модуле? Ну как ты рапач еще какой там был? Да он там не дает танк. Në rëpasin shoks, nesër do të vazhdojmë episodin e 2.